Shiko, unë jetoj në Itali dhe i kam tjerë. Ju lutem se më vjen zëri. Ashtë, ju lutem. E gjë atë ju të merë masat, mos këtë jeholë në kufje, Lubonja? Problemi është që këta janë nuk e njohin Shqipërinë, edhe Ramën nuk e njohin. E njojnë vetëm në përmjet atyre skupeve propagandistike që ka bërë her pas here. Sepse të thuash që partia socialiste është partia e majtë, për shembull, si që thonë ata dhe ata besojnë në një farë mënyre, është gjëja më e pa arsyshme që mund thuhet. Gjëja, ignoranca më e madhe për Shqipërinë. I vetëm një i majtë kishte bërë një koment tani në një bifo quhet ai, është i shumë i njohur i majtë, ai kishte një çik më informuar se kishte lexuar, ai i pante ato thënien e Rencit, sillini me këtu ata punëtorë se këtu keni ata biznesmenët, më fal, se këtu keni s'keni sindikatat që t'ju çajnë me nderin, kupton? Apo atë thënien e famshme sill Bangladeshas, ai citonte tani me qenë se kështu. Po në përgjithësi ky kultura e përgjithshme për Shqipërinë e Italisë është shumë superficiale. Kështu që Rama tani po mbrohet nga e djathta, në fakt, nga gazetarët e djathtë, por nuk po sulmohet aq shumë nga e majta, përveç këtyre rasteve. Domethënë, flas për të majtën PD-n që përmendët juve. Dhe nuk është problemi aty, domthonë, problemi është që ata s'njohin Shqipërinë dhe fakti që s'njohin Shqipërinë në tërsinë e vet, se çfarë ndodh në Shqipëri, se ç'kuptim ka kjo lëvizje e Ramës, është një nga mungesat që kemi ne, meqense jemi të varur ne presim shpëtimin nga ata. Të vinë ata, ta kuptojnë ata se kush është këtu, se çfarë regjimi është ngritur këtu që ata pastaj të ngrënë zërin, që pastaj të na shpëtojnë ne. Unë jam kundër kësaj logjike se nuk na vjen, për fat keq, domethënë, na kanë ardhur shpëtimet nga të huajt, por na kanë ardhur me vonesë të mëdha, të madhe. Kështu, domun është një çast. Pra, pyetja është kjo, fakti që do diskutohet, e majtë italiane thotë do ta diskutojmë në Partinë Socialiste Europiane, është një çështje që na shqetëson. Mund të themi që ka një shqetësim tani që bëhet ndërkombëtar për këtë gjë? E ndërkombëtarizon në e majtë italiane, po doja italiane? Ka një shqetësim, pa dyshim, por nuk besoj se do të përqëndrohen tek Shqipëria, do përqëndrohen tek problemet e tyre. Ky shqetësim zbutet në thonjza, sepse është një hall i gjithë këtyre të majtëve që janë në pushtet, për shembull është i hall edhe atij Scholzit në Gjermani, që tani kanë marrë disa masa që duan ti trëmbin emigrantët. Dhe ajo gjëja më e tmerrshme që dëgjova unë tani, se po e ndjek vazhdimisht se çfarë ndodh, aq më tepër që do isha në emision tek juve, ishin dy lajme. Shkrimi juaj ishte botuar dhe nga Il Manifesto, mos gaboj. Po, Manifesto është më në DNI për natyrën e qeverisjes Rama. Po thoja diçka tjetër. Sa po dëgjova tashini, se kjo është gjithmonë temë e hapur kjo. Dy gjëra tregojnë edhe seriozitetin, se kjo është një çështje politike, por është një çështje që tregon edhe seriozitetin edhe e politikave, e politikanëve. Për shembull, deri dje edhe në atë marrëveshjen që pam ne, që na u që u botua apo jo, na u tha që do vinë maksimumi do rrin ajo dora e parë, domethënë do rrin 3000 veta. Në një muaj, bile 28 ditë, thonin këta, se janë dhe të djela ditë pushimi, dhe pastaj, linte problemi, ore, po mirë, mbas 28 ditë, që do bëhet? Të kthe në Itali këta, se nuk baron procesi i ka shpetë. Pra, duhet t'i marim prap në një, t'i kthejmë brapa, e tjera, e tjera. Dhe, tani, po e shikojnë marveshjen, dhe sot tani t'gjove, të kjo ndosë s'ka ardhur lajmi, që jo do t'a bëjmë 18 javë. 18 javë, do më thënë, do të shumëzojnë me sa i bje, me 3, me 4, apo jo, me 4, apo 4 e gjysë.
Pra, ja një gjë e parë, që do në rinë ata, jo si që thamë, po 18 javë, si pas njoftimit se mund ndryshoj nese për sëri, se unë mendoj që kjo nuk do implementohet. Pas ta një gjë e dytë që e thot edhe thonë dhe hapur, që është shumë e tmerrshme për Shqiprinë, është kjo që kjo bëhet më shumë për deterrencë, e thash dhe herës tjetër, po sot e përsëritën përsëri. Deterrencë do të thot parandalim, do më thënë friksim. Për t'i dekurajuar, po. Dekurajuar një loj si ato kampet e Libis, apo ato kampet e vëndëve, prandaj shikore e mosunisni, e thot dhe melon. Se do ju qëmë Shqipëri. Se do ju qëmë Shqipëri. Ti kjo është një gjë të mërshme, qoftë për imazhin tonë, se këtu bëhet fjalë, tek ne bëhet dhe ky debati, ore fitojmë gjë, s'fitojmë gjë, fitojmë në lekne apo s'fitojmë në lekne. Por ne mund fitojmë dhe në lekme duke bërë dhe gardian, duke paguar ca gardian në një burg atje. Po them kot, që rrethojnë atje. Po pse? Prandaj duhet t'i sjellim ne ata. Nuk kemi ca parime në çik më të larta, më njerëzore ne për ata njerëz atje. Si që kemi qënë dhe vetë. E, kuptoj. Apo jo? Okej. Kjo që është tje ka tre nivele, që ta mbyllë. Është një nivel që është politikë, se si zgjidhen këto dhe është e gabuar kjo zgjidhje për mua, sepse duhet një zgjidhje në nivel evropian me fuqit e mdhatë, Evropës e tjera e tjera dhe jo kështu. është një që është e drejtave të njeriut që përsëri është e gabuar se në përkëmben shumë ligje ndërkombëtare dhe evropiane dhe mbi drejtat e njeriut, është një gjë e gabuar dhe teknikisht sepse është jo funksionale në tre raste. Okej, Lila? Është gjë e gabuar për ta nisur tu nga kryefjala e